A ka Shqipëria peshë të mdhenjë që duhen kapur, zoti president? Unë nuk jam shenja ujori, jam shenja e dashit, por ajo që u mund të them është që kërkohet besueshmëri në zbatimin e ligjit, edhe kërkohet reform, edhe jo regji. Kështu që në këtë drejtim të gjithë janë të lutur të zbatojnë ligjin, çdo institucion në mënyrë që të ketë besueshmëri, të ketë rezultate, të ketë hetime, të ketë dënime dhe të ketë sa më pak politizim të reformës apo humbje besimit tek një zbatim i besueshëm i saj.